Gjove sota i tha Rama dhe Meta tha, për Berishën s'komentoj. Ç'a qëndrimi është ky? Është qëndrim politik. Po mirë, po mirë, nuk thot ai për Berishën, se e tha për Berishën, ai tha troçë, e tha drejt për drejt. E tha para 3 ditësh, por nuk tha sot. Po mirë, po mirë, na shqip. Se sot ka filluar hetimi. Në rregull, nuk ka vajtur akoma në hetime. Kur të vëj do shikojmë ç'a do thot. Ç'a do shpjegohet ai do pyetet, një për një që të bëj deklarime. Por këtu kur them tani që kjo është një organizatë kriminale. As Meta s'do përjashtohet dot në këtë mes. S'do përjashtohet mos. Kan qenë bashkë edhe kur është dhënë urdhri, ka qenë bashkë me Saliun, e ka inkurajuar. E ka inkurajuar dhe inkurajimin pastaj e tha dhe publikisht pastaj. Kokpalar do vranta. Dgjon? Pra, për Ilir Metën, gjysma e protestës do bëj për Ilir Metën, okay. E tjera. Që ti të tërë këta janë pjesë e kësaj organizate kriminale, Lulzim Basha mund t'i shpëtoj, domethënë, përgjegjësisë. Nëse... Vetëm nëse ai do të rrëfehet, edhe rrëfimi duhet ta bëj të plot që nuk jam un, domethënë. E kuptova, po të shohim se çfarë përgjigje ka pasur. Ose ti je bashkëpunëtor, do të lloj si Saliu.